Përshëndetje nga unë Luiza Doçlani, bashkë do të jemi me zhvillimet kryesore të ditës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian dënojnë dhunën e opozitës në seancën e së hënës në Kuvend. Ambasada amerikane në Tiranë shprehet se aktet e ndjeshme në parlament nuk kanë vend në një shtet demokratik. Policia e shtetit pa ditë në SPAK 23 deputetët e opozitës, akuzojnë për 5 vepra penale që dënohen me gjobë dhe deri në disa vite burg. Kuvendi deklaron se karriget e djegura do të paguhen nga rroga e deputetëve përfshirë në ngjarje. Fatos Lulo, ish antar i gjykatës kushtetuese, mund të dënohet me 1 vit të burg ose 2 vite shërbim prove. SPAK akuzon për fshehje të pasurisë së një apartamenti si dhe një zyre në Tiranë. Ushtria izraelite nis operacionin toksor në Liban. Departamenti Amerikan i Shtetit thotë se bëhet fjalë për një lëvizje të kufizuar të forcave vetëm në Kufi. Andres Iniesta vendos të tërhiqet nga futbolli në moshën 40 vjeçare. Lojtari spanjoll që ka fituar disa trofe gjatë karrierës pritet ta zyrtarizojë vendimin e tij në datë 8 tetor. Ndërkohë për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play si dhe na ndiqni në kanalet tona Instagram, Facebook, YouTube dhe TikTok.